Moderatorja Ilda Bejleri u shkëpun nga televizioni në muajin e parë të vitit të shkuar. Për momentin dua të shijoj gjërat e bukura me familjen, me shoqërinë, tha ajo e pyetur për arsye. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Së fundmi, Ilda ka lajmëruar se është gati të rikthehet në ekran. Me anë të një bisede virtuale me ndjekësit, moderatorja ka njoftuar se gjatë kampionatit evropian do të vijë me një program të saj. Për Europian do rikthehem si autore, moderatore me një program timi, ka shkruar Ilda pas zbuluar më shumë detaje.